Institucionet financiere në Shqipëri janë përballur me sulme të forta kibernetike. Madje guvernatori I Bankës së Shqipërisë shpreh se një prej tyre ka qenë kritik. Pavarësisht kësaj, ndërhyrjet nuk kanë cenuar llogaritë bankare të qytetarëve. Asnjë nga sulmet me të cilat jemi përballur nuk është materializuar apo ka shkaktuar pasoja të rënda në subjektet financiare banka dhe jo banka. Ka qenë një sulm I fortë kibernetik I cili nuk ka cenuar ndaj një banke, nuk ka cenuar llogaritë bankare për fat mirë si pasojë masave të marra, ka cenuar informacionin të dhënat. Në Komisionin për dezinformimin, Gent Sejko shprehet se u bashkëpunua me SBA për të pasur një sistem të mbrojtur, ndërsa shton se është e vështirë të gjendet se nga cili vend apo vende nisin. Mund të jetë një sulm nga një shtet I caktuar, armiqësor, I cili ndërmerret nga një shtet tjetër. Pra burimi, loget nga kryen sulmet mund të jenë nga shtete të ndryshme, nga vende të ndryshme dhe shumë e vështirë identifikimi se kush është pas sulmit. Në një rast konkret që ne u sulmuam, u identifikua dhe u tha që ishte sulm, ishte nga shteti I Iranit dhe u vërtetua që ishte një sulm I tillë, por ky është informacion I marrë nga agjencitë ligjzbatuese, është shumë e vështirë për të përcaktuar se nga ana e institucioneve financiare, nga bankat ose nga vetë banka qendrore, se nga buron nga shteti armiqësor ose ku është burimi I sulmit. Dezinformimi është një prej qëllimeve të sulmeve, ndaj dhe rregullat po forcohen, por përgjigja më e mirë është transparenca. Kemi dy kategori ndërhyrjesh. Një është ndërhyrjet me sulme ndaj sistemeve financiare dhe sistemeve teknologjisë informacionit që kanë bankat e nivelit dytë por dhe Banka e Shqipërisë, gjithë sistemi bankar, gjithë sistemi financiar. Dhe ndërhyrja tjetër është nëpërmjet dezinformimit, keq informimit, e cila synon të krijojë panik dhe të keq informoj klientët e bankave të nivelit dytë dhe publikun lidhur me gjendjen financiare dhe shëndetshmërinë financiare të sistemit financiar. Në Komisionin e Posaçëm parlamentar u theksua nevoja e përmirësimit vazhdueshëm të mbrojtjes kibernetike në të gjitha nivelet financiare.